Simbolet kombëtare të përjetësuara në materiale të ndryshme janë prej punimeve kryesore artizanale të pazarit karakteristik të Gjirokastrës. Afrimi i dy festave më të rëndësishme kombëtare shton punën dhe kërkesat. Ermal Makri, mjeshtër në gdhendjen e gurit, na tregon se të huaj dhe emigrantët janë blerësit kryesor. Vendin kryesor të punimeve të ndryshme në gur dhe në dru e shumë produkte të tjera të përdorimeve dhe masave nga më të ndryshmet kanë filluar të mbushin dyqanet e suvenirëve që operojnë në zonën e pazarit karakteristik të Gjirokastrës, por me një fill të përbashkët, simbolin kombëtar. Me rastin e festave të 28 dhe 29 nëntorit, unë si artizan kam bërë punimin si Shqiponjë, në Skënderbeu, në Ismail Kemali, dhe në mundësirat të vogla dhe të mëdha që turistët, ose njerëzit mu s'kenë ankesa. Dhe më një kemi nga të gjitha gjërat për festat e 28-29 nëntorit, sidomos simbolet simbolin tonë, kom ta Shqiponjë, Ismail Kemali. Ta në gjithmonë në festat e fund vitit, duke filluar nga festat e këti muaj, të muaj të nëndorë, gjithmonë për ne artizanët janë bërë frymëzim, janë frymëzim për të rritur atë krijimtarinë tonë. Nga përvoja viteve të kaluara, ne dim shumë mirë që kërkesat janë kryesisht për simbolet tona kombëtare, që është Shqiponja, kryesisht, të cilën unë e kam bërë në madhësi nga më të ndryshmet, duke filluar që nga madhësia me vogë që është në mbajset qërësa, shtë të themi, ose në magnet, gjithashtu dhe për të zbukuruar pemën e vitit të ri, ambjetet familjare. Por krahas këtyre simboleve dhe erojve dhe figurave kombëtare të skaditura prej vitesh në suvenire, shumë shpejt do të jetë edhe Musine Kokalari, disidentja gjirokastrite. Ardhur këtu në qytetin e gurtë të Gjirokastrës për të dhënë kontributin tim për figurën e Musines. Qëllimi jon si grup, të paktën flas për grupin e skulpturës, por edhe im individual është që të lartësojmë figurën e Musines fizikisht ose vizualisht në skulpturë, duke e sjell atë në një stad siç është figura e Skënderbeut, që është figurë qendrore. Sigurisht Musineja është një figurë charmante, flas për bukurinë apo pamjen fizike, por gjithashtu dhe një intelektuale e rëndë. Dhe qëllimi jon si skulptor është që Musineja të vijë paraqitur kështu, në suvenir. Për idejimin dhe prodhimin e suvenirëve të para me figurën e Musine Kokalarit, punuan për 7 ditë 23 artistë nga Shqipëria dhe Kosova, si dhe një antropologe nga Kosova.